بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ما من الله تجد مشيش متمشير وسط فلنر ما الله زوت انكري وسن بطرة ومرسيد بكيمة الزوت تشوش من الداشر نتي ذا درقوار نتي محمد صلى الله عليه وسلم si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e kiametit. O Allah, o Zot, na dhuro dijet dobishme, na mundëso vepra të mira, e sa të jemi gjallë, o Allah, na furnizo me furnizim të pastër dhe halal. O Allah, o Zot, na njime të vërtetën dhe na bëj pasues të vërtetës mbasi ta njohim, dhe na njime të kotën dhe na largo prej saj mbasi ta njohim. O Allah, o Zot, bëj dijen që ne marrim dhe japim argument për ne, jo argument kundra nesh, dëshmi për ne dhe jo dëshmi kundra nesh. Bëj o Zot ndërmjetësim ditë në kiametit, atë ditë ku nuk bën dobi as pasuria, as pasardhësit, vetëm se kush i vjen Allahut me zemër të pastër dhe të shëndetshme. Me shpresën e Zotit Xhelel Xhelalu do të filloj me pyetjet të cilat janë të ardhura, disa janë të shkruara, disa janë të ardhura. Thot, nga cila moshë fillon obligimi i mbajtjes së Ramazanit? Obligimi i mbajtjes së Ramazanit fillon në moshën e pubertetit, ose si që ka pasin shkruar në librat e vjetër me bylygun, ose mund përcaktohet në mosh, do më thënë, tek 13-14 vjeç, aty obligohet, do më thënë, edhe falja e namazit si obligim, pra është gjuna dhe shkruhet, fillon një jut i shkruhet e mira dhe e keqja, ose, do më thënë, Ramazani, që do më thënë, që ose nuk agjeron, atë i shkruhet si gjuna dhe i shkruhet si mëkat. Pra është pikërisht kjo moshë 13-14 vjeçare ose 14-15 vjeçare, 14-15 vjeçare, mosha pikërisht që njeriu fillon edhe, domethënë, i shkruhen ato të mirat edhe të këqijat, edhe domethënë është bërë i ndërgjegjshëm për çdo hap që ai ndërmerr në jetë. Këtu fillon ajo mosha e ndërgjegjshmërisë dhe përgjegjshmërisë njëkohësisht. Kështu që edhe Ramazani, edhe namazi fillon me 13-14 ose 14-15 ose mund të marrim një mesatare 14 vjeçaria, si do të them, pastaj varet, do të them, nëse fëmia hyn në pubertet më herët, qoftë djali apo vajza, atëherë obligohet edhe më herët, po nëse do ta parafrojmë me mosh, nëse do ta parafrojmë me mosh, atëherë kjo është mosha, Allahu e din më së miri. Është një pyetje e bukur faktikisht që më pëlqen shumë. Thot, gjyshja ime ka bërë, thot, hatme 800 e më shumë. Mirë po, ajo thot, më ka pyetur, që pyet do më thënë, a lejo ti numrosh hatmet apo vetëm bëj hatmet e pa i numruar? Sepse ka dëshirë që ta di do më thënë se sa hatme ka bërë. Fetarisht nuk përbën asë lloj problemi. Ajo që është gjë që të knaj shpirtin, është fjala 800 hatme. 800 hatme do më thënë, domethënë diçka shumë fantastike dhe diçka shumë mirë, alhamdulillah. Domethënë kjo është ajo ku i jep Zoti mërsi dhe bereqet në kohën e vet. Domethënë të shkosh tek Zoti deri tani 800. Allahu e din se sa do të çoj gjyshja në fjalë, sa do të çoj numrin në hatmeve. E shkosh tek Zoti dhe xhelalu më gjithë të hatme, nuk ka mërsi dhe begatima të madhe, lutë Allahu në mëndë që t'i japi ymër, e t'i japi vepra të mira, e t'ja bëj jetën e mbetur të begat, edhe Zoti jam mbyll të jetën me të mirë. Më të vërtet, pyeti që të knaj shpirtin, faktikisht. Dëgjojmë thotë që ka një pyeti e shkruar, e mërtojnë me termin vahabista, thotë pikrisht ta muslimanët e ri që manjë mjekër. Po të ishte kjo e mërtim për shkak të mjekërës, po të ishte gjë që ka të bëjë vetëm me mjekërën, se ka me një ndaj fare. Po të ishte diçka që ka të bëjë vetëm me mjekrën, atëherë i bie që pjesa më e madhe e rinis, domethënë të jetë, edhe pse si janë në Islam quhen vehabista. Nëse do të ishte puna për shkak të mjekrës, atëherë i bie që sahabët, tabiinët, e gjithë burrat e mëdhenj, e burrat e mirë që ka parë ky ummet, të marrin këtë emërtim. Ky emërtim faktikisht është një emërtim që e ka origjinën e tij shumë herët. E ka origjinën e tij shumë herët për shkak të emërtimit me këtë emër të një sekti të dal nga Islami në fillimet e veta. Pastaj më vonë, duke pas parasysh nga dishna arabik, ndodhi një lëvizje reformatore tepër e fuqishme, e cila ishte një koordinim mes një hoxhe
të atijeshëm i cili bëri koordinim me mbretin ose me një princ atje të asaj kohë, dhe lëvizja ti duke qenë se ishte një lëvizje krejtësisht reformatore, sidomos kur kishte të bënte me idhujtarinë, me shirkun, kur kishte të bënte me bidatin, me shumë gjëra të cilat ishin akumuluar si fe dhe besim, po faktikisht po nuk ishte as fe as besim, po ishte diçka e akumuluar rrugës, pra bëhet fjalë për 1300 e sa vite, dhe normalisht shumë gjëra që konsideroheshin si fe, faktikisht nuk ishin fe, shumë gjëra që konsideroheshin si tradita fetare, nuk ishin tradita fetare, shumë gjëra kishin kaluar një dhujtari, në shirk, etj. Etj. Atëherë ai, në koordinim me princin asaj kohë, Muhammed bin Saud, ndërsa ky quhej Muhammed bin Abdul Wahab, bën një koordinim edhe bën një tip reformimi dhe e rikthyn edhe një herë situatën aty ku ishte. Dhe normalisht, duke qenë se ishte një lëvizje reformatore e cila binte ndesh me atë që ishte bërë traditë dhe kishte zënë petk në një pjesë të mirë të botës islame, i vun pikrisht atë emërtim që gjende në për librat e hershëm për një grup të dalë nga islami. Pra për të thënë që këta janë si ata është, ose është e njëta gjë. Po faktikisht, ajo lëvizje reformatore, në akide është në akiden e imam Ahmed ibn Hanbelit, po kështu edhe në fiqh është në fiqhun e imam Ahmed ibn Hanbelit, edhe është bërë traditë tashmë që kush kundërshton traditën ose kush hedhë poshtë diçka që është bërë fe dhe traditë e pa diskutushme, i vend të njëtin emër ose e quajnë me të njëtin emërtim. Pse e them këtë, e kanë zgjedhë këtë lloj emërtimi, sepse qofse do të kishte të bënte emërtimi me personin, emri i personit ishte Muhammed, i biri i Sulejmanit, i biri Abdul Wahabit, i biri ose i fisit Temimi. Kështu që ti nuk i quajte këta Muhamedi, ndërkohë që ka pas shumë raste që janë quajtur tarikatet ose sektet Muhamedi. As nuk i quajte Sulejmani, ndërkohë që ka pas raste shumë që ka pas me të tilla emërtime. U zgjodh pikërisht ky lloj emërtimi. Thotë jam inxhinier ndërtimi, thotë, dhe ndjek punimet për ndërtim të një pallati. Shpesh ndodh që marrim në punë, thotë, disa grupe punësi nën kontraktor për të realizuar punimet nga më të ndryshmet. Dhe ky lloj ndërmjetësimi që bëhet nga inxhinieri mes firmës investitore ku punoj unë dhe firmës nën kontraktore në fushën e ndërtimit është shumë i njohur. Kafja si tip falënderimi apo shpërblimi për inxhinierin që u bë sebeb që ata të kapin këtë punë. A lejohet që unë ta marr këtë gjë apo konsiderohet rishfet? Kjo kthehet tek marrëdhënia dhe tek raporti që ke me pronarin. Nëse pronari, duke qenë se kjo është e njohur, thotë është e jotja, s'ka si problem. Nëse pronari thotë jo, nuk mundesh që ti të kesh, sepse ti po punon të kun, atëherë nuk mundesh. Edhe nëse e merë këtë kafen, duhet njoftosh. Nëse ai thotë është halal për ty, okej. Okay. Nëse ai thotë jo, atëherë nuk bën. Po, të i, mirë. Thot me vludin e synetis, deri sa kem kohë me bë, thot, mbas i bëhet synetia. Unë kam thënë dhe herë të tjera, aq shumë abuzohet me vludin, sa që edhe ata që e kanë nisë për herë parë me vludin, sikur ta shifnin se çfarë bën, sidomos shqiptarët me vludin, e kanë masakru, e kanë sakatu me vludin. Kur hynë shpitë re me vlud, kur vdes baba me vlud, për 40-at me vlud, për 52-at me vlud, kur mu zhvitin me vlud, kur del për shpije, ku dëgjon, kur nisi shpitë re, thamë, me vlud, kur për syneti, mu bo fëmija synet, do të bëjmë me vlud. Në më thënë, sakatim i me vludit në formën më të egrë. Dhe normalisht, në më thënë, e thonë ato arab kanë një shprejë, e thonë, lekadizdade, e tine, bella, thot, ja ka shtu ujtin baltës, do thot, diçka që se ekziston, ti e fut edhe në gjërat e tjera të cilat nuk kanë fare vend, se to ishe për shembull,
kemi bojësën e ti dështërimi drejk apo i darkë dhe do të mbahet i fjala apo do të këshilohen njerëzit me këtë sebep. I fut edhe i me vlut në mërën e një fjallë që s'ka lidhje fare, pra do të festojmë ditëlindjen e pejgamberit. Pse? Pse do të festojmë ditëlindjen e pejgamberit se kam bërë çunin sunet? Pastaj këto që bëjnë këto drekat dhe darkat të sunetis, vetëm i pyetim shkon gjithmonë mend, si e bëjnë urimin? Çfarë urimi ka në darkat e sunetis ose në drekat e sunetis? Çfarë urimi mund të ketë, nuk e di. Do të jetë diçka e bukur, besoj, po nuk e di. Shën kur ulet hoxha aty dhe bën dua në sunetis, çfarë thot për shembull? Hajde inshallah. Nëse jam me abdes, pra ka marrë abdes edhe ushqim bebin me gji, atë prishet abdesin në këtë rast? Jo, nuk prishet abdesin në këtë rast. Sepse gjërat që e prishin abdesin janë shumë të specifikuara. Çfarë del nga organet, çfarë del pra jashtëqitja që del nga dy, jashtëqitja holl ose trasha ose gazrat, një, dy, gjumi i thellë, që njeriu do të thonë flen thellë edhe humb vetë dijen. Tre, të fikti, pra nëse njeriu e humb i bjerë të fikt, në këtë rast prap i prishet abdesi. Çfarë prish tjetër abdesin? Mishi i deves, i cili është i diskutueshëm sipas mëdhëbeve, shumica thonë nuk e prish, ndërsa pakica, pra dietarët thonë e prish. Gjumin e përmendëm, këta janë gjërat që e prishin abdesin. Gjërat e tjera, për shembull, dikush thotë mprek uqenin, nuk prishet abdesi. Prek alkoolin, nuk prishet abdesi. Pra abdesi prishet ose nëse del diçka pra nga rrugët e jashtëqitjes, po edhe gazat gjithashtu e prishin, gjumi i thellë, humbja e vetdijes. Kështu që vetëm me këto gjëra prishet abdesi dhe nuk prishet me gjëra të tjera. Mbesa ime, thot, punon në Zvicër në shtëpitë e plegjëve, në azilet e plegjëve, dhe i kanë thënë që nuk lejohet me agjërime që punon atje. Ska lidhje. Po, mund të ishte temë diskutimi, a bën me punu, apo jo. Kjo është temë vete, po që prishet agjërimi, nuk ka lidhje. Të njëtë në pyti, për shembull, bëndi sa vlezë që punën kamariera, për shembull. A lejohet që të agjëroj? Duhet të agjërosh. Edhe kjo, duhet të agjëroj. Pra, agjërimi është gjën vete, pastaj puna, pastaj është e diskutueshme, sa është halal, sa është haram, është çështje tjetër. Pra, jo, po nga që ka marrëdhënie me ndoshta me pleqës që janë gjini tjetër, do t'i laj, do t'i pastroj, por nuk ka lidhje kjo me agjërimin. Pra, nuk është se e prish agjërimin. Jam 7 zën, pra mbi 6 muajsh, mbi 6 muajshe, dhe do kisha dëshirë të prisja flokët. Mirë po më kanë thënë gjithë njerëzit e shtëpisë, do më thënë që nuk bënd të presësh flokët nëse je 7 zën. Kjo s'ka lidhje me fejnë e Zotit, pra është prej aty në gojdhënave dhe prallave, të cilat të rashgohen bez mazbrezi me zinxhirë transmetimi të coptuar dhe të këputur, kështu që nuk ka lidhje kjo me fejnë e Zotit. Nuk ka aspak lidhje kjo me fejnë Allahu Gjellë Gjellalu, kështu që nuk ka problem. Kam dëshirë të brej një objekt banimi, por kosta është aq e madhe se që nuk e përballoj dot thot dhe duhet me marrë pa tjetër kredi nga banka. Am lejohet mua kjo gjë sipas Islamit, duke pas parashtysh faktin që unë jetoj dhe punoj në Gjermani. Kredia ose kamata ose interesat bankare janë haram në Gjermani, në Itali, në Amerikë, në Australi, në Francë, pa edhe në Shqipëri, në Arabi, që ose janë me kamat dhe me interes, s'ka lidhje. Pra, feja e Zotit e ka ndalu kamatën dhe kjo nuk ka të bëj as pak me vendin se ku jeton njeriu. U bë 6 vite që kam dhënë shamin, por normalisht ka qenë pa pëlqimin e vjerit edhe të vjerës.
Dhe kjo gjë është bërë shkak që të kemi vazhdimisht debate, unë edhe bashkëshorti im, i cili tashmë është bërë pishmën dhe thotë se duhet ta heqësh shamin, sepse më ke hidhuruar prindrit e mi. Unë propozoj që ky burri që thotë kështu, duhet vej vetë shamin. Me që i thotë grus, hi shamin, se më ke mërzit babin edhe mamin, unë mendoj i propozoj këti vlajtë që edhe këtë vej shamin, inshallah, edhe të mësohet babi dhe mamin me shamin e ti, dhe më thonë. Kjo është e turpshme për Zotin, kjo është e ullët shumë. Më thonë, të arri burri, dhe i në shkallë që i thotë, hi që shamin, obligimin dhe i Zotit, se më ke mërzit mamin dhe babin, kjo është e ullët, vallaj, bilaj, kjo s'ka vend askun. Në vend për ti nejtë krak gruz vetë, që elhamdra Zoti e ka udhëzu, e para që, e dyta Zoti i ka thonë besim dhe iman, që ka shku deri tek shamia, ne e dim që do thotë një femër të vej shamin, e dim që arsë provë kalon, një femër dhe i sa të shkoj kë shamia. Në vend për ti bo kram, në vend për ta mbështet, në vend për qenë bashkë me njëni tjetrin, ta një thotë i shamisëm ke mërzit mamin edhe babin. Babi dhe mami do të mësohen, po nuk mësun, nuk ka se problem. Nëse gruja do t'i bindet burrit në këtë rast për të shamin, kemi tre problemet më dha. E para, ka kundërshtu Allahun dhe pejgamberin, a.s. E dyta, burri në këtë rast ngarkohet me gjunahe, përveç asaj që i bindet. Përveç asaj që i bindet, pra kundërshtim dhe Allahun dhe pejgamberit, dhe gruja nuk duhet i bindet, e para. E dyta, nëse i bindet, kundërshtim dhe Allahu dhe pejgamberit a.s. e para. Pra e thamë, nuk duhet i bindet, po nëse do t'i bindeshe, një, ka kundërshtuar Allahu dhe pejgamberin a.s. Dy, gjunahet përveç asaj merdhai, njësoj, pra nëse duhet vej shaminaj. E dyta. E treta, që ky nuk e kupton, është bërë sebeb, është bërë sebeb tek Zoti i gjithësisë, që prindrit e ti të dënohen. Pra, ky shkruhet tek Allahu, shkruhet tek Zoti, si njeriu i cili nuk ka respektuar dhe ka hynë gjunah me prindrit e ti. Po pse? Në momentin që ti çon në vend një porosi të prindit, që është haram, e ndaluar, ti e bose bet që a i prind dënohet. Ne themi në islam prindit nuk bon me i thonë as, uff, a më thonë, pss, a më thonë, ops, që ja bëjnë, tani. Së bon me i thonë, as i loj gjë e prindit. Ti tani, ti, si tha i tha, kër Zoti ma ndaloj që ti thush prindit, uff, do të thotë se çdo gjë që është mbi shfryrjen është haram. Pra, shfryrjen vetëm, nxjerrjen e frymës, Zoti ka thonë e ke haram. Po me i net rond prindit, haram. Po me i fol rond prindit, haram. Po me shah prindin, haram. Po me Zot na ruaj me i gjujt prindit, haram. Po mu bo sebeb që prindit të shkojnë xhenem. Si quhesh ke Zoti? Ak apo barr? Ak do thot mos respektus. Barr do thot respektus. Pra nëse fëmia bëhet sebeb që prindi vet babi ose mami të dënohen në xhenem, s'ka dyshim që ky njeri e merr emrin e Zotit Akun Liwali Dehi. Dhe ka thënë pejgamberi alayhisalatu sallam, shtat janë mëkatet e mëdha. Shtat janë mëkatet e mëdha. Një, idhujtaria. Dy, uququl walidej. Mos respektimi i prindit. Pra nëse mos respektim ndaj prindit konsiderohet, a në qmeni, po i mua betë, apo i gjodi. Vetëm kaq të shkuar është e këzoti, mos respektus ndaj prindit. Po nëse bërë se bepë që me që prindin, zërë gjenemi, si mund shkuar është e këzoti? Për këta arsye, dhe më thonë, ne ngatrojmë mes emocionit, dashuris, regullit, ligjit, fetar. Emocionit dhe dashuria janë normale, sepse Zoti na ka krijuar neve të tillë. Por, në momentin që shkon dhe bie ndesh me çfarë ka thonë Zoti apo çfarë ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, absolutisht nuk lejohet që të kënaqim askënd. A u idhuru Zoti? A u idhuru feja? Më thonë, a u shkel feja? Absolutisht.
Jo po mërzit i ngeli hatri, jo po mami thot, mu ka bo kjo gru këshu, ka i gjetë këtë gru. Mami, atë pun ka mami. Mami t'i bojizmet babit, ajo është detyra e mamit. Edhe babit t'i bojizmet mamit, ajo është detyra e ti. Nësa ju keni jetën tuaj, keni gjitha hapsira tuaj për zhvilluar jetën tuaj sa më mirë, sa më pranë asaj që ju besoni, sa është më mira për të kënaqë Zotin dhe për të jetuar sa më mirë vetë me njëri tjetrit. Një pyetje që faktikisht përsëritet shpesh në lidhje me Bitcoinin ose me kriptovalutën përgjithësi, domethënë. Nuk ka asnjë argument nga feja e Zotit që e bën të ndaluar një gjë e tillë, një gjë të tillë. Nuk ka asnjë argument që e bën të ndaluar. Ata që e bën të ndaluar janë disa zëra që e bën të ndaluar sepse thon kjo lloj paraje, nëse ta quajmë kështu, nuk është e lidhur as me arin as me argjentin. Çdo parë sot në botë nuk është e lidhur më me arin dhe me argjentin. Ka qenë e lidhur deri në 20-ën, 30-ën, 40-ën deri në 50-ën. Pastaj është bërë shkëputje mes parasë që përdoret dhe arit apo argjentit. E para, e dyta nuk është vetëm ari dhe argjenti ajo që e bën diçka që të jetë e fuqishme apo të hynë treg si vleftë monetare. E bën edhe siguria. Në këtë rast, këtë gjë që i thon Bitcoin apo kriptovalutën përgjithësi e bën siguria fort dhe pamundësia për të pas kontrol. E treta, në momentin që le të themi kriptovaluta, Bitcoin e tjerë e tjerë janë pranuar tashmë në tregun botëror, bankat, shtetet po i pranojnë, thotë se është më së normale. Frika se jo luan, lëviz nuk ka kriter, absolutisht. Kjo është një frikë që ekziston në të gjitha gjërat. Në çdo gjë kemi luajtje, luhatje, kemi lëvizje. Okej, do të thuash ti këtu, do të thonë ngritja e kësaj monede elektronike, do të thonë është bërë ekstreme e tjera e tjera. Zotësia aty në që e kanë, edhe që e menaxhojnë. Pra, unë nuk di, për këtë arsye po të shohësh fetvat e dietarëve, në këtë meselë çfarë thonë? Është puna e riskut që mund të ketë, po haram nuk mund të thuash dot, se s'ka argument. Sepse thua është për diçka që është haram, duhet të kesh argument pastër. Nuk është e lidhur me arin me argjin, s'është argument. Jo po se nuk dije se nga vjen e si fjen, s'është të thonë. Jo po sepse mund të ketë duar, mund të ketë ndërhyrje, s'ka lidhje. Pra nuk është diçka më enigmatike, nuk është më diçka që s'dije se si funksionon. Ka aparatura, ka kompjutra që punojnë për këtë punë. Madje ka unë njoh vëllezër vetë personalisht kam njohur një vllaj i cili kishte 300 kompjutra që punonin vetëm për këtë punë. Po thjesht nuk punonte sepse thoshte korrentin tek ne është i shtrenjtë dhe nuk e punoi dot. I kishin mbet aty në magazin. Pra nuk është diçka që siguria është arma më e fortë e kësaj valute. Siguria është arma më e fortë dhe mos kontrolli, pamundësia për të kontrolluar është arma e saj më e fortë. Kështu që unë nuk di që të thot dikush dhe më thënë që është haram, nuk di dhe më thënë. Qëfar mund në thua shtot për angthin në gjumë, sepse shumë mendojnë se kjo është nga gjindi, a i cili nga shtërëngon. Nuk është të thënë që ti e gjind, mund tjetë edhe stres, mund tjetë edhe letemi, çështje psikologjike, hallet që mund të ketë njeriu, që e çon njëri të shtrëngohet apo të ketë problematika të tilla, mund të jetë problematik nervore, mund të jetë, po mund të jetë edhe sebepi apo shkaku mësyshi apo xhindi, mund të jetë edhe kjo. Për këtë arsye, është mirë që para gjumit besimtarit të bëj dhikrin e para gjumit. Dhikrin e para gjumit. Pra nëse është musliman i rregullt me 5 vaktet, i rregullt me dhikrin e mëngjesit dhe darkës, i rregullt si ka një hak kujt, i rregullt me dhikrin për para gjumit, mendoj që s'ka për të ndodhë gjë. Nëse i ndodhë, atëherë për gjërave që kemi provuar, që kanë dhënë efekt, është kënimi e el-fatihas 7 herë dhe fërkimi e el-fatihan. Pra para gjumit ne kënëm, kullu vëllahun, felekun dhe nasin dhe fërkohemi. Sa herë bëjmë këtë gjë? Para gjumit, sa herë bëjmë? 3 herë. Që është provuar, 7 herë me el-fatihan,
Pra, kënon El Fatihan, edhe fërkon trupin, një. El Fatihan, trupin komplet, 2, 3, 4, 5, 6, 7 herë, me shpresën e Zotit, nuk do të ketë më shqetësime dhe nuk do të ketë më probleme. Kjo është me provë, do më thëmë, diçka e provuar, si puna i lashtë që e provon, jep efekt, kjo ka dhe në efekt në gjitha rastet. Të lutëm, thotë, ma lexo këtë pyetjen time, thotë, sepse u bë e treta herë që po pyes, edhe s'po më keni dhënë përgjigje. Hajde, bismillah. Thotë, ku e ka vënë në botën tjetër ai njeri i cili fal namaz po nuk flet me prindrit? Ndoshta njerëzit në një herë kur shohin hoxhën, ju duket sikur nuk e pa Zotin. Hoxha është gjinofqar, mëkatar, hoxha është njëris, gjithë njerëzit e tjerë. Thjesht ka informacion dhe diturim bi islamin. Kështu që hoxha nuk më përcaktoj vendin askujt, se ku e ka vendin, xhenet apo në xhenem. Një njëri që falë namaz dhe shumë i njërë. Mund të ketë probleme këj njëri që falë namaz, mund të ketë probleme. Një nga problemet e ti personi që falë namaz mund të jetë mos respektimi prinderve. Ose si shtot këj këtu, një nga problemet thot nuk flet me prinder, shumë keq puna. Po ne nuk themi do të se ku e ka venin, në gjenet në gjenem. Faktikisht kjo e ka marë besoj, ose ky e ka marë atë shkëndijen e pytje, sepse janë disa pjesë zavirale të shkëputura, ku thuhet për shembull që ai që s'fal, ai që hidhron prindrin, let fal, kot falet, kot lutet. Tani mos u kap me fjalën një hoxhe kur po flet në një moment për shembull këshillimi apo në një moment emocional, në një moment si më thën inkurajimi për diçka apo dekurajimi ndaj diçkaje, një moment që don çoj një mesazh që është shumë i rëndësishëm, po jo që është fiks fjalë për fjalë, ashtu si që thuhet. Për shembull, të themi për shembull nga jeta e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam një hadith. Thotë, ka mohuar dhe nuk ka besuar ajo grua e cila ose ka, tre gjëra për xhahilietit nuk do t'i lejnë kurrë në ummetin tim. Edhe përmend një gjë që nuk ta lejnë ummeti nga xhahilieti është gratë që grisin rrobat ose shkurin flokët kur ndodh një vdekje apo diçka e tillë. Ose thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam një hadith tjetër, kjo gjë është kufër. Faktikisht, në islam kjo gjë nuk është fare kufër. Pejgamberi ka thonë kufër. Po pse e ka qytë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kufër, me kuptimin që është shumë e rëndë. Kush e bën këtë vepër, është në zjarë xhenemit. Ndërkohë që ne e dim shumë mirë që njeriu po fali namaz, po që i rregullt me gjonët nuk... Pra fjala pejgamberit është në zjarë xhenemit, se do të dënohet, pra në kupton që duhet me qenë shumë i kujdesshëm, po jo se kjo gjë pa tjetër do të qojë në xhenem. Po pse? Pse? Sepse ka peshore, pse është peshore ditë në kiametit? Më lidhen këto gjëra që ke botin, 1, 2, 3, 4, 5, 20, 50, 1000 të mira, më lidhen dhe këto gjëra të tjera të këqija të bien peshore. E mira e të mirave kush është se shumëzohen me 10, me 700, me 100. Si doj Zoti i Madh, ka që dhe shumëzohen fare, po Zoti i Madh jep pa hesab, ca pun të mira që bën njeriu. E mira në thonjë zë të këqijave, kush është se shumëzohen vetëm me 1, pra e keqja 1 vetëm, nuk shtohet, do të them. Edhe këto do të bëhen peshore. Për këtë arsye ka peshore ditën e kiametit, për këtë arsye ka urë sirati ditën e kiametit, për këtë arsye ka ndërmjetësim ditën e kiametit. Një nga ndërmjetësimet që do të bëjë pejgamberi alayhisalam, cila do të jetë, një nga ndërmjetësimet që do të bëjë pejgamberi alayhisalam është njerëz që kanë merituar xhehenemin, lutet pejgamberit të shkojnë në xhenet. Kështu që kjo fjala që mund të thon dikush dhe është bërë virale, që një që mërzit prindit, kot falet, kot lutet, kot agjon, është thjesht, të më thënë, diçka emocionale dhe diçka jo e qëllim të fjalë për fjalë. Thjesht ka qenë moment që njerëzit kënë kujdes me prindrit. A mo që tushti është qafira e që mërzit prindit, edhe po u falet dhe po agjeroj, kjo pasë është gomarlik, s'ka lidhja asme feja, asme besim, asme i gjo. Ky njëri konsiderot gjunafqar. Po ne nuk mund gjykojmë pra s'kën, edhe nëse i ka mërzit prindrit, dhe nëse s'ka falë namaz që është në xhenem. Sepse që të gjykosh një që është në xhenem apo në xhenem, i takon Allahu xhele xhelanu. Për individet, i takon Allahu. Ne diskutojmë, themi, një që s'falë namaz,
cili është gjykimi i tij. Njëri që s'bën këtë, themi për ligjin e për rregullin, kurse për individin ne nuk mund themi askur. Askur, fjalë re, ha? Ne nuk mund themi kur. Asnjëherë nuk mund themi që është dikush në xhenet apo në xhenet. Përveç se nëse ka dëshmuar Zoti që filani me emër është në xhenet, ose ka dëshmuar pejgamberi alayhisalatu wassalam. Ky është rasti i vetëm që ne mund themi dikush është në xhenet. Po kështu, nëse për dikë me emër dhe me mbiemër kemi dëshmi nga Zoti ose nga pejgamberi alayhisalatu wassalam. Njerëzit e tjerë, çfarë themi? Nëse është besimtar, është prej xhenetlive. Tani a futet në xhenet me një herë apo do të vujë herë në xhenem e pastaj do shkojnë në xhenet? Kjo i takon kujt? Allahut. Nëse është jo besimtar, është në xhenem. Ka hapësirë për këtë? Ky s'ka hapësirë fare. Nëse dikush ka vdekur si jo besimtar, s'ka hapësirë. Pra nuk është si puna e besimtarëve që me të vërtetë besimtari mund të përfundojë në xhenem për një kohë caktuar, po do të shkojë një ditë në xhenet, ndërsa jo besimtari nuk e ka fare këtë lloj shansi. Përveç se nëse s'ka marrë informacion mbi Islamin, nuk është informuar mbi fenë e Zotit, atëherë ky është quhet tek të arsyetuarit. Fëmijët janë të arsyetuar. Ose njerëzit që kanë qenë çmendur ose u ka ardhur Islami në një moshë që nuk e perceptonin dot me kuptuar etj etj, këta janë të arsyetuar. Përndryshe, s'ka më arsyetim. Sa minuta duhet të rrim në ruku dhe në sejdë, sepse më ka ndodhur që jam falur në një xhami dhe imami që ndronte shumë në ruku edhe në sejdë, sa mund thoje 27 deri në 40 e sa herë subhan rabbil azim ose subhan rabbil ala. Këto lloj imamësh duhen denoncu. Duhen denoncu për Zotin. Ka xhamat që janë me tension, ka xhamat që janë me probleme, me smundje, me hallë, me siklete. Prej shif, dhe më thënë, subhanallah, fikhun e të parve tanë, fikhu e të parve tanë, thotë, kam lexu, thotë, wa kane selef, jes të hibun, të parve tanë e pëlqenin, që njëri ju në ruku dhe nësesh dhe thotë, 5 herë, subhanallahim, ose 5 herë, subhanallahim, edhe arsua thotë, në mënyrë që gjematit kapit treshin, pra pëlqenit për imamin që ta thotë sa herë, 5 herë, pse? Që xhamatit kapi treshin, pra kur imami thot 5 herë, xhamati arrin treshin. Ti më zotin, nëse ke qejf, më u fal shumë, më u fal gjatë me bo gropa të vendin ku falesh, kur ti jesh mbete, synete, bëj çfarë dush. Namaz natë tatin, bëj çfarë dush. Kur fal nafile, bëj çfarë dush. Kur bëhesh imam, çka ka thënë pejgamberi alayhis salam? Nëse ndonjëri për ju shbëhet imam, fel ju khafif, të fali namaz të lehtë. Ka thonë Enes ibn Malik radiallahu ta'ala, pasha Allahun, nuk kam falë namaz më të shkurtën dhe më të plot se namazi mas pejgamberit alayhi salatu wasalam. Po ta shofër sabahun e pejgamberit alayhi salam, ke surët gjata. Sabahun vetëm. Ndërsa në përgjithësi namazet e tjera i ke të shkurtëna. Ka namazet, për shumë, ka transmitim të sakë që njerë pra këshom ka kënur gjatë. A më nuk ka qenë tradit, një transmitim ka. Ka transmitim të sakë që pejgamberi sa për namaz dreke, ka shku personi, ka marru punë të veta, ka shku, ka mor abdese, ku dion, edhe e ka gjetë pejgamberin se mërkat parë. Po kjo është transmitu vetëm një herë. Pra një herë për drekë gjatë shumë, edhe një herë për aksham gjatë shumë. Vetë pejgamberi alayhisalatu wassalam, që i tha Muadhit, tha e fetanu në të jam Muadh, tha o Muadh, po bosh fitne, po bosh sprovë për muslimant. Nëse bësh imam, tekstualisht, nëse bësh imam falu me se bihis më rabik la'ala, o shemse o dohaha, o lejli dha jaksha. Kur të bësh imam, këno në këtë pësajnë këto sure, gjysë faqe, një kjo, se bihis më rabik la'ala është më shumë se gjysë faqe, ose është gjysë faqe, shko në fërsishtë, në kaqë. Pra, këta njerëz duhet, për mendimin tim, duhen këshillu njerë, dhe e dyta pasaj duhen denoncuar në komunitet musliman, atje në Mishtini, ku tjetë personit, sepse është normale, kjo gjë nuk është normale. Ore dikush vjen në xhamis, thot fal namaz, sepse ka i punë, ka i takim, ka diçka. Nuk janë të gjithë njerëzit kaq të lirë sa që ti bësh njerëzit të bëjnë uf buf prej namazit.
një njeriu ton të afërm që ka ndruar jetë, po ai nuk falte namaz. Ai falet xhenazja apo jo, dhe avarroset me qefin. O vlezën, çështja kthehet tek a është musliman apo jo. Nëse ky person është musliman, i lahet, qefinoset, edhe i falet xhenazja. Nëse nuk është musliman, nuk bën këto, le të themi, veprimet islamese. A edhe pse s'është musliman, ata mund ta lajnë, po themi me gusl apo me qefin, apo jo se bën. Kështu që ky njeri që s'ka fal namaz është njëri për dy njerëz, s'ka fal namaz se s'ka qenë musliman. Dhe kështu zveprohet mbi ta asgjë. Apo s'ka fal namaz, po ka qenë musliman, nuk i bita hasha namaz, nuk e mohonte, s'mohonte botën tjetër, nuk mohonte islamin, po thjesht do ta fal thosht ose s'kam kohë, ose kur i kanë fol nuk i kanë fol bindshëm se duhet fali namaz etj etj. Atëherë themi po i falet xhenazja, qefinose trupi i tij dhe i jepet gusl ashtu siç i takon një muslimani kur vdes. Dua të hap themelët e shtëpisë, po më kanë thënë që duhet të presim derisa të jetë hëna e plot. Ne muslimanët nuk adhurojmë hënën, ne s'kemi punë me hënën fare. Ne shohim hënën vetëm kur do të jetë puna e agjërimit, kur do të jetë puna e Fitr Bajramit, kur do të jetë puna e Kurban Bajramit, kur do të jetë Ashuraja, kur do të jenë këto ditët e Dhulhijhes, kur fillon haxhi, kur mbaron haxhi etj etj. S'ka asnjë argument në fenë tonë që duhet prit hëna që të plotësohet që pastaj të hapim themelet. Pse ekziston kjo gjë? Kanë thënë tek shartimet e pemëve, kanë thënë ndikon. Po ndikon tek pjesa e baticës dhe zbaticës dhe tek pjesa e lëngjeve që ka në kalemi që futet që shartohet ose kur priten sythat. Kanë thënë po, lidhet, sepse kjo gjë është, ka të bëjë, domethënë, ka arsyetim shkencor. Po tani hapja themeleve të shtëpisë, s'ka lidhje kjo punë fare. Kam lexuar në një libër për vakufet, po nuk e kuptoj çdo të thotë fjala vakuf. Vakufet. Vakufet kaq të përfolura dhe kaq të madhlume, kaq që është bërë kaq shumë padrejtësi në gjithë të kohë. Vakufe do të thotë diçka, mund të jetë send, mund të jetë tokë, mund të jetë objekt e lënë për hir të Zotit në një shërbim caktuar. Për shembull, dikush lën pallatin thotë për jetimet. Dikush hap një restorant dhe thot, fejtimet e këtij restoranti të shkojnë për thirrsat në fenë e Zotit. Dikush boton libra, thot, ky libër është vakuf, pra nuk bën më ushit. E më uble, po do të jetë në interes të njerëzve kështu me radhë. Çështja e vakufit normalisht që në Islam konsiderohet një nga industrit ose një nga fushat ose një nga sektorët dhe disiplinat me të cilat Allahu xhallaluhu ka ruajtur këtë fe deri më sot. Vakufet. Për këtë arsye të parët tanë e kanë kuptuar shumë mirë këtë meselë. Qysh nga koha e pejgamberit alayhis salam kemi vakufe, pastaj nga koha e sahabëve, pastaj koha e tabinëve dhe të parët tanë, le të themi gjyshrit tanë, stërgjyshrit tanë plus shqiptar, këtë meselë kanë pas kuptuar shumë mirë. Për këtë arsye gjen vakufe kudo, kudo. 10.000, 20.000, dylim, hektar në borsh, e ku do në mes Tiranës, tek palati kulturës, te namaz, ku do në çdo vend, e kam paskuptuar shumë mirë. Pse? Bide, kjo do tjetë kur do të flasim, inshallah, në sire, kur do të flasim për rinin e pejgamberit alayhis salam. Po të shofësh rinin e pejgamberit alayhis salam, e gjenë rinin e pejgamberit alayhis salam, bari delesh, ose që mere me qëfar me trekti. Ka fillu pejgamberi alayhis salam me qenë bari delesh që është mosh shumë vogël. Po edhe kur u rrit, çdo gjëja kështë siguru xhaxhaj vetë, pra Ebu Talibia kështë siguru çdo gjë. Pejgamberi alayhis salam prap shkonte, për i kacive, rrujt e delet
e banorëve të Mekës. Por i ka cilë rrujtë delet e banorëve të Mekës. Megjithse s'kishte nevojë xhaxhaj i tij që kujt punonte. Pastaj filloi të merrej me tregti. Sallallahu alaihi wasallam. Derisa ra në kapitalin e Khadijës radhiyallahu ta'ala anha dhe aty pastaj fitoi shumë që sebeb që Khadija ajo t'i kërkoi dorën pejgamberit alayhi salatu wasallam. Çfarë ka gjë bukur këtu interesante? Gjëja bukur interesante që ka kjo si ide është fakti që të mësohen sidomos njerëzit që merren me fe, që mos ushqehen me fe. Mësimi i njerëzve që merren me fe, thirrsave, hoxhallarëve, dietarëve, që mos ushqehen me fe nëpërmjet fesë. Pse? Çfarë ndodh? Po të ushqehesh me fe dhe nëpërmjet fesë. Ai që t'jep rrugën thotë, ose ta kputa, ta preva, në rregull. Kur i ti je i pavarë dhe je i lirë, s'ke frika s'kën, nuk bën kompromis, vetëm se nëse e shef se me të vërtet i shërben kompromis i fes dhe besimit. S'njef tërheqje, se ku të t'kapën me ty. Dhe kjo është shumë rëndësishme. Të parët tanë e kanë kuptu këtë mesele. Për këta është vjetën pas leon vakufe, vakuf. Sepse vakuf do të thotë nuk mund tjetë përfitime dhe interesa personale. Ka nazir ose nadhir, a i që kujdeset për vakufin, a i më të nxjerri një rrogë për vete, administratori i vakufit, kaq. Po do të thoshte i pa i administratori edhe mund të mashtrojë burrë, kupton? Kështë qështje, pastaj mes ti dhe Zotit. Unë që le vakufin, zgjedh njeriu në duhur. Them, këtë vakuf do të ma administrojë Marildo. Unë me Zotin jam rregull, tani Marildo, qëndrojnë rregull apo s'qëndrojnë rregull mes ti dhe Zotit. Pra i lejohet administratorit të nxjerrin çfarë i duhet atij me nxjerr, si më thënë, pastaj. Kështu që ata kanë kuptuar mirë këtë pjesë edhe i kanë kushtuar rëndësi kësaj pjese dhe vakufet është industria më, në thonjëza, industria më e mirë në interes të rujtjes islamit të muslimanë. Për këtë arsye, po të shofësh, le të themi, kolonizatorët, kur erdhen në botën islame dhe kolonizuan botën islame në tërësi, goditja e parë që kanë dhënë, çfarë kanë qenë? Vakufet. Sistemi i Enver Hoxhës, kur mori pushtetin e tjerë e tjerë, do të vinde një kohë që ai do të blokonte komunitetet fetare. Çfarë bëri? Blokoi vakufet. Me ndalimin e pronës private, që u bë më vonë, po më herët, më përpara, komunitetet muslimane, komunitetet fetare, ju ndalua e drejta e menaxhimit të tokave, apo të pronave, apo të objekteve që kishin lënë besimtarët. Pse? Sepse ishte burim fitimi. Ky është kuptimi i fjalës vakuf. Diçka që izolohet, për hirë të Zotit, për një interes të caktuar. Diçka, tokë, objekt, send, mund tjetë edhe kjo tavolina. Dikush e bën tavolinë dhe thotë, e kom lënë vakuf për hirë të Zotit. A lejohet tjetërsimi i vakufit? Nuk lejohet. Përveç se nëse del jashtë përdorimit. Për shembull, është bërë një xhami në i fshat. Dhe i fshati ka zbrit poshtë, komplet. Dhe xhamia ka fillu të prishet. A lejohet për shembull me prish xhamin edhe me këto gur e me këto gjëra që ka xhamia. Për shembull, ndërtojmë një xhami tjetër në një vend tjetër që është më përshtatshme, lejohet, s'ka asnjë problem. Nuk ka asnjë problem fetarisht. Pse? Sepse qëllimi është të ketë xhami dhe nuk është qëllim kjo që është. Dikush për shembull, ky që ka sjell si xhadën për shembull, mëse ne e kemi bler vetë gjysmë si xhadës. Po le të themi, ai që e ka bler gjysmën, e ka paguar dikush. Ti nuk mundesh për në xhami që thosh gjë, ti s'është puna, unë do të cilë si xhatë tre më u fal. S'bën. Se ka punuar i vakuf. A në çfarë ti thua ka erë, është gjë tjetër, çfarë ti thua çështi higjiene nuk ka asë problem. Kurani për shembull, dikush ka prur 100 Kur'an aty për t'u lexuar, thotë kom lënë vakuf për xhamin. Mbaroi historia, ato do të rrin vakuf për xhamin. Po nëse ndonjëri për tyre del, për shembull kuptimin prishet, i grisen fletët, ose del jashtë përdorimit, a duhet ta marrim aty se është vakuf? Jo. Mund të
rregullohet, mund të digjet në qofse është i papërdorueshëm e kështu me radhë. Kur falem thot, vjen fëmija një vjeç dhe më del përpara dhe mulet në prerë, a e prish kjo namazin? Jo, absolutisht, alhamdulillah, Zoti na i urit fëmijë dhe na i uzoft. Sa herë që lexoj Kur'an ose fal namaz më mbushën sytë, më lodhë, më hapet goja dhe më vjen gjumë. Është normale. Mund të jenë shumë gjëra të vjetra që njëri ka trashëguar më herët në trupin e tij, edhe njëri nuk është kur lexon Kur'an fillon të u pastru, dhe është normale. Kur fal namaz është duke u pastru, dhe kjo është normal. Për këtë arsye ka raste që njerëzit që kur vinë në xhami për herë të parë ose kur fillojnë të falin për herë të parë, ndoshta mund të kenë edhe ca siklete. Kjo është një sinjal pastrimi. Është një sinjal pastrimi dhe nuk ka asgjë për të shqetësuar. Pra situata është okay, është mirë, thjesht ke fillu të pastrohesh. Gjërat e këqija të largohen nga trupi. A është gjuna që të punojmë ditë xhumaje, sepse unë dalë, falë xhuman, pastaj kthehem prapë në punë? Jo, s'thuhet askund në fejnë e Zotit që është gjuna me punu për ditë xhumaje. Thuhet në fejnë e Zotit që duhet më falë ditë në xhuma. Po, duhet më falë ditë në xhuma. Jenë punë, jenë shkollë, jenë ushtri, jenë polici. Duhet më falë. Dhe kjo është një problem që ne e kemi në këtë kohë dhe inshallah, Zotit i madhë mundëson që të ketë një ligjë i cili i shpëton muslimanët nga diskriminimi. Pra, nuk ka diskriminim më të rëndë o vlezën, se sa diskriminimi në emër të besimit dhe të fesë. Ndalimi muslimanëve nga falja namazit për ditën e xhuma, ose i studentëve, ose i atyre që janë në ushtri, në polici, apo në administratë e tjere, ndalimi i tyre nga falja e xhumas është akoma një diskriminim i ardhur nga komunizmi, vazhdo në njëta frim ateiste. Pra, nuk e përballojnë dot situatën që të ketë njerëz një orë për ditë xhumaje të shkojnë të falen dhe të vinë prapë në punë. Ateizmi në gjak, është komunizmi, sistemi. Pra u bë tani sa nga 90-ta deri në 2021, sa vite u bën? Sa? 31 vjet. Akoma vazhdon ky lloj diskriminimi në emër të fesë të besimit. Pavarësisht se kushtetuta e ndalon diskriminimin në emër të fesë dhe besimit, pavarësisht se ka një komision të ngritur antidiskriminim, pra kundër çdo lloj diskriminimi, ne jemi diskriminuar në themel, ne jemi diskriminuar në gjën më të rëndësishme që ka feja jonë, që është falja e xhumas. Dhe unë këtu përfitoj nga rasti që të falenderoj dy deputet, cilët e kanë ngritur këtë çështje, e kanë ngrit vëllai jon Valteri, e kanë ngrit edhe Edmondi. Zoti i shpërbleft që e kanë ngrit, dhe pra si një temë që shqetëson një target grup shumë të madh në shoqërinë shqiptare, që janë muslimanë, që janë besimtarët. Kështu që kjo pyetje s'ka vend fare. Kjo pyetje s'ka vend fare, thot Zoti në Kur'an: Fe idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Me të mbaruar namazi, shpërndauni në tokë dhe kërkoni të mirat e Zotit. Pra e kënë Kur'an që lejohet me punu për ditë xhumaje, kështu që mos u streso kot. A u lejohet xhenazeve, pra femra, t'ju krejim flokët, sepse kemi dëgjuar që nuk lejohet mu a krehur flokët me krehër? Jo, kjo është besytni që s'ka lidhje me fenë e Zotit, absolutisht. Gjenazja si mashkull, si femër, të ketë paraqitjen sa më të mirë. Për këtë arsye, lejohet kjo gjë që është përmend këtu, po edhe përdorimi i knas. Lejohet bërja e gërshetave për gratë. Absolutisht, çfarë është më e mira i bëhet, dhe më thonë. Kështu që nuk ka asnjë lloj problemi dhe se këto janë besytni. A duhet pa tjetër kërë thuim betimin të agjërim 3 ditë pa ndërprerë, apo mund tjenë të shkëputura? E para gjë kërë thuhet betimi, ka dhe diçka për para, në që se nuk është mundur, kjo për para shkohet të agjërimi 3 ditë.
Pra nuk është direkt agjërimi 3 ditë. Ka thënë Zotin Kur'an, i ta'am mu asherët i mesakin, au kisvetuhum, au tahriru rakabe. A i një që e thynë betimin, duhet ushqej 10 varfër, ose t'i veshi, ose t'i liroj një sklav nga robëria. E nëse nuk ka mundësi një nga këto të treja, atë e shkon tek, fesë jam u thelatët i jam. A gjëra 3 ditë. Këto 3 ditë duhet t'jenë pa tjetër të pashkëputura, të ngjitura, apo mund t'jenë të shkëputura? Mund t'jenë të shkëputura. Mund të jenë të shkëputura. A vajtë koha? Doja të dija thot për shpjegimin se si në islam komentohet fakti që ka disa fëmijë që lindin me krah dhe nëse i shikon dikush tjetër veç nënës vdesin. Akoma më kështu muhabetesh, akoma ka kështu gjërash domethënë. Akoma besojnë këto muhabete. Do të fëmijë me krah, po ky ishkreti është i destinuar për vdekje, se që ka për të pa i herë, ky ka për të pa me krah. Jo, po së është e vërtet që këta përplasën me kuçedrat e... O, zotin, o, zotin. Filma, fantastiko shkencor, po thjesht me ngjyrin fetar të kshut, kur ato kuçedrat bitë shio dhe këta shkëshin fëmit, dilqin nga shpia fëmit me kra dhe përplasën me kuçedrat, se kuçedrat bishin shio në përshra. Kështu që këta e në muhabet o vlesin që faktikisht thuhen si gojdhëna, si legenda, po nuk duhen besuar. Po mira, mund të këtë pashpëshëm në një shanë, edhe kanë thonë ishte me kra, ose ekstremi i gjës që mund të thuhet në këtë gjë, ekstremi i gjës, unë nuk jam, po ekstremi i gjës, është shtatzania me gjin. Mund të jetë pastaj diçka që delë etjilë, etjilë, po shpëse kjo nuk mund të jetë masive dhe nuk mund të jetë diçka. Kështu që kthehemi te ajo që tha më përpara, mos i besoni këto gjëra, se po të ishte kjo gjë diçka normale dhe e rregullt, do të kishte ardhur argumente. Ka thënë Zoti në Kur'an, "Ma farrat na fil kitabi min shej." S'kemi lënë në këtë fe gjë pasqaru. Kështu që po të ishte kjo gjë reale, do të kishte ardhur diçka nga feja e Zotit dhe do të ishte orientuar për të. Thash pra, ekstremi që mund të thuhet, janë shtatzanit e mbartura nga gjindet, po prapë edhe për këtë nuk ka argument se si qysh funksionon e tjere e tjere. A lejo të përmullimi para plakatave apo përmendoreve të përmullemi për para tyre në shenjë respekti. Për ullja në islami të akon vetëm Zotit. Për ullja në islami të akon vetëm Zotit. Pra nuk i lejot një muslimani që të për ullet apo të përkullet për asgjë, vetëm se për Zotin gjithësis. Për këta është që kanë një islam ruku dhe kanë një islam sejde. Pra nuk lejohet. Për burrat mbajtja e sendeve të arit, unazës apo diçka e tjetër, thot a është shkak për ndërprerjen e furnizimit, riskut? Feja e Zotit nuk e ka ndaluar arin për meshkujt, për burrat, se po të mbajnë arë do të ndodhi diçka. E ka ndaluar si sprov, kaq. Je musliman po, je besimtar po, s'duhet me vonë unazë arit. Pra nuk është të thënë që gjithmonë për diçka të ndaluar gjejmë një sepse, se po ta bësh do të, së është të thënë, mund tjetë ndalimi për sprovë, mund tjetë për sprovë, pa dyshim që ka diçka atë, i Zotë i modë nuk e ka nëllu kotë, ka, ne ndoshta se zbulojmë do të urtësin, apo nuk flasim do të në formë të prejër që kjo është ka, po që ka atë, diçka ka diçka. Ata që merën me këtë mund, thonë për shemë, e kanë gjithë një loj përgjigje,
Kanë thënë se ari krijon një lloj reaksioni edhe dëmton. Do të thonë krijon një lloj reaksioni, një lloj oksidimi që e merr trupi i njerëzit dhe dëmton më shumë ti trurin e mashkullit. Po mirë, po për gratë pse është lejuar? Kanë thënë për gratë është lejuar sepse gruaja çan ndodh me gruan, si e ka kriju Zoti gruan. Çdo muaj bën shkarkim. Edhe këtë nuk e ka mashkulli. Për këtë arsye, domethënë kanë përmend si lloj si një lloj arsye, po ne nuk i rrim kësaj. Pra ne nuk themi se Zoti e ka ndaluar për këtë punë. Po çfarë themi? S'bën meshkujt me majt unaz ari apo argjendi. Fal, argjendi lejohet, ari nuk lejohet. Gjithashtu nuk lejohet për mashkullin çfarë? Veshja e mendafshit. Hajtë se për arin e gjetën përgjigjen, thamë bon reakcion, oksidim, dëmton trurin, po për mëndafshin që do të gjesh për shemë? Normalisht që mëndafshin atë ko, nga cilët vishej, mëndafshin atë ko ishte luksi me i malë që mund të egzistonte. Për këta arsye, ka orientim, ka logik brënda, me gjitha të ne themi, e ka nalu Zotin, se nga ka vënë neve në sprovë, edhe kajshë. Si jemi me kohën? Okej, okay. Me aftohen me kajshë shalla. Nëse gruaja, kjo është një pyetje faktikisht që përsëritet dhe ta mbyllim me këtë, thotë nëse gruaja aborton dhe fëmija e abortuar do të takohet me të mbotën tjetër, absolutisht që po. Çdo lloj aborti i pa dëshiruar, pra i pa vullnetshëm, pra që ndot prej Zotit, me shpresën e Allahut do të ketë takim. Edhe me shpresën e Zotit këta fëmijë, qofshin të vegjël, qofshin abort në shtatzani masi është fry shpirti, apo qoftë abort para se të fryhet shpirti, në të gjitha situatat, pra në të gjitha rastet, do të ketë takim edhe do të jenë sebeb që të ndërmjetësojnë për prindërit e tyre në xhenet. Si mbetet prindërve të këtyre fëmijëve, vetëm se të jenë korrekt me fenë e Zotit, me namazin, me agjërimin, truar nga gjunahet e mëdha, bëjnë sa më shumë pendim, se me shpresën e Zotit ditën e kiametit këta fëmijë do të tërheqen për në xhenet. Lut Zotin e madh që të na falë dhe të na mëshirojë të gjithëve pa përjashtim. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Zoti ju shpërblet.